Të nderuar bashkëqytetar, Partia Demokratike e Shkodrës dhe Alianca Qytetare për Mbrojtjen e Demokracisë ju bën thirrje që na bashkoni në protestën paqësore të organizuar sot në orën 20 para KZ2 tek Pallati i Sportit Qasim Dervishi në Shkodër. Të gjithë bashkë në mbrojtje të kushtetutshmërisë, demokracisë dhe vlerave të cilat na bashkojnë. Të gjithë bashkë kundër atë keqës që ka kapluar Shqipërinë në drejtimin e kryeministrit Rama dhe hajdutët e qeverisë së tij, të cilët kurrësi nuk mund të lejohen të çojnë vendin drejt territ të komunizmit, duke nxjerrë të ardhmen tonë, të fëmijëve tanë dhe të gjithë Shqipërisë. Sikur ndonjëherë më parë, Shqipëria ka nevojë për ne. Shkodra ka nevojë për bashkimin tonë, për të thënë Edvinit, ashtu sikur s'i ka thënë edhe paraardhësve të tij, ndal. Ne e njohim dekretin e presidentit të Republikës, ashtu sikur se dhe Këshilli i Evropës, dhe kërkojmë që të respektohet si tillë. Zgjedhje me datë 30 qershor nuk do të ketë. Prandaj bolli zaktuar ndërtesat publike të qytetit tonë. Gjironi shkollat, pallatin e sportit dhe çdo ndërtesë tjetër që mbroni me gazin lëvësjellës të ministrit Dheshi, ndërkohë që po bëheni gazi i botës dhe mirimi i shqiptarëve. Të dashur shkodran, edhe një herë si atëherë para nesh vjen detyra e shenjtë e rrëzimit të neodiktaturës së Edvin Ramës. Shkodra filloi e para, Shkodra do të jetë përsëri e para në mbrojtje të demokracisë. Sot në orën 20 para KZ2 tek Pallati i Sportit Qasim Dervishi në Shkodër riktheksojmë një protestë tërësi shpaqësore, të gjithë bashkë të kërkojmë një zëri largimin e kryeministrit Rama. Ju faleminderit.